Kaluan edhe pak muaj dhe u desht përsëri të futej në një operim tjetër. Dhe gjatë gjithë kësaj periudhe, Era, kam kuptu se shumë njerëz të cilët kemi menduar se i kemi në krah, nuk janë aty. Kam kuptu se disa të huaj që nuk i kam në gjak u bën familje, kam kuptu që shumë njerëz për të cilët babi im ka bo shumë, nuk e patën fuqin me hap telefonin dhe me pyet a shpëtove, sepse një këmbë ishte atje dhe një këmbë këtu, falë Zotit që dole këtej, dhe kam fshi me gomën e traktorit. Shumë njerëz të cilët i kam pasur pjesë të jetës dhe nuk e kishin, nuk e morën mundin ta ngritin telefonin dhe të pyesin për situatën, e aq më tepër të kontribuojnë diçka. Sepse kontributin unë nuk e kam asnjëherë fjalën për kontribut financiar. E kam fjalën për kontribut moral, emocional.